Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, qendra për hulumtime strategjike dhe sociale stras që njihet me këtë shkurtesë sot organizon një konferencë me temën siguria e depozitave në Kosovë, ndikimi i fondit për sigurimin e depozitave në stabilitetin e sistemit bankar dhe mbi këtë temë do të flasim edhe ne në studio paraprakisht, për të thënë që është bërë edhe një hulumtim, një raport do të jepet gjithashtu sot në këtë konferencë, paraprakisht më pas do të diskutohet mbi këto të gjetura që ne si parapremieri kemi në studion e programit të mëngjesit, apo jo. Kemi drejtorin ekzekutiv Ibrahim Rexhepi në studio me cilin do të flasim mbi raportin mbi të gjeturat edhe për këtë konferencë që organizohet sot ku ka edhe një panel shumë interesant besoj apo jo. Mirëmëngjes edhe një herë, mirëserdhët. Faleminderit. Mo thënë do të na thoni sigurisht diçka më tepër nga raportin, nga të gjeturat që do të prezantohen sot, po pse e bët këtë hulumtim këtë raport fillimisht? Po qëllimi edhe ideja për thyrje kësaj teme ka është bukur e vjetër. Po sa që ishtë kemi pas parasysh lëkundje që ka ndonë në sistemin bankar të vendeve, qoftë të Evropës, të rajonit, në krizat të ndryshme, dhe pasiguria në ato vende që ka dominu të depozituar, të qytetarë. Në kulturat rasti i Greqisë, të zapë kur njërë masovike njerëzit deportur në shkun të banka për të rheqë depozitat, dhe ajo rezikoj serizisht funksionimin e sistemin bankar, apo kohërat kur disa vende filloj limitimi i paras që mund të rrheqin depozitus, dhe deshtëm të vlerësojmë se sa është i qëndrushëm, apo sa është stabil krizë sistemi bankar në Kosovë, dhe cilët janë mekanizmat që të garantojnë se parat e depozitusve janë të sigurta, dhe në moment të rezikut ato ka një mekanizm i cili mund të përkujdeset në këthimin e tyre. Deri në një vlerë të caktuar, apo jo gjithmonë në plasë? Normalisht, vetëm të shtoj se fakti që duhet një mekanizm sigurus, vjen edhe prej asaj se thuja se 100% të financimit, sistemi bankar thuja se 100% të financimit e ka nga burimit e mërëshme. Do të janë depozitat kryesisht të ekonomive familjare dhe depozitat të subjekteve komerciale, do të ndërmarjeve. Dhe njëre prej mekanizmave është edhe fondi për sigurimin e depozitave, i cili është shumë i ri për nga përvoja, do të ka tashka ka 5 vjetë, që është kjo qashtë është reguluar me ligjë dhe është pjesë e tërë sistemi, tërë mekanizmi që është garanton për sigurit. është një loj siguruosi për kredit. Ndo që të zanë fondi ka një sigurim deri në 3.000 euro për depozitat. Mirë po, është i tërë spektri bankar i cilin duhet të përkujdeset për sigurin depozitave. Me qenë se mos kujdesin ndaj tyre, do të thotë mos kujdesin ndaj vetë vetës. Rezikimi substancës e rezikimi vetë funksionimit të sistemi. Kur përkujdesin për kujdesin, që a i bje, që anë në kupton kjo më saksisht? Të zamë, duhet të spektri ligjor është i komplituar. Do të thotë duhet të përnohet edhe të respektohet ligji. Janë direktivat evropiane të cilat uzorë dhe kërkon kriterë dhe standarde për sigurin e depozitave. Është banka qëndrore si mekanizmi kryesor për licencim dhe mbikëqyrje të sistemit bankar. Por është më rëndësishme edhe mekanizmi vetë kontrollues i bankave komerciale i cili duhet përcjellë në kontinuitet situatat të menaxhojë me rrezikun dhe në mënyrë preventive të mirë masa nëse ka nevojë. Ndonëse duhet thonë se deri tash nuk është paraqitur ndonjë situatë kritike, ndonjë situatë ku rrezikimet të qëndrueshmërisë qoftë sistemi, qoftë të ndonjë bankës dhe nevoja për futin e kapitalit të rje, për rikapitalisimin e bankave. I përmendë të qemë i të marët si shambu Greqin, kur ka pasur një rrezikim të këtyre depozitave atëherë dhe kur ka pasur një tërheqje masive të pot njëtëve depozita nga qytetarët. A kemi pasur ne një hamendje kur do qoftë për diçka të tjilë në Kosovë? Do më thonë, a mund të reflektoj një kriza tje për një pas siguri eventualit të qytetarët dhe si është realisht situata të këtë? Nëse i referohemi shifrave, depozitat vazhdimisht kanë qenë rritje, janë në rritje. Dhe kjo të regonë se vetë qytetarët depozituasit, apo vetë subjektet nuk kanë pas ndër një hezitim që të keni të ndërtoj relacione me bankat. Pa marë parasysh, a ka qenë norma e rritjes depozitat 3-4 apo 7-8%, por me gjithatë nuk kemi pas asë njerë rënje të depozitave. Dhe është fakti tjetër,
pa marë parasysh përvojat apo situatat që ka kalu Evropa. Me gjitha të sistemi bankor në Kosovë ka qenë stabil, me qenë se nuk ka pas një ndërlidhje të ngusht me zhvillimet në tregjet financiare evropiane. Do të thotë, nuk ka pas para, nuk ka pas linja të cilat ishin përplas apo këshin reziku që ndërshmëri në sistemin bankor në Kosovë. Që duhet të them se vetë e fakti kushtimisht të thënë i mbyllë sistemet bankarë në vetë vetën, ka qenë një mekanizm mbrojës prej përplasjeve të mushme në Evropë, edhe pse duhet të thënë që me gjithate është bankë që vinë prej Austrisë, prej Gjermanisë, të të dhja dy bankat matë maja, ku realisht këto dy shtete nuk kanë pas ndë një problem të madhë, dhe asë që ka qenë ndë një situatë e rezikut për degët apo për njësit e tyre. A ka rëndësi edhe vendi për nga vjen banka që operon në vendin tonë? Po, realisht ka, për shkak se në situatat caktuara, banka AM duhet të intervenoj në zgjidhjen aty në problemeve. E nëse aja bank është e smut, është me probleme, atër sigur që e ka problem të përkujdesit për... Problemi bartë të degët. Por, them që nuk është asë njëra banka cilat dhe e tash ka kërku në dhima, po ka kërku kapital prej bankave AMU. Nuk e pas parasur që kanë pasur një stabilitet edhe në vendin tonë, po edhe fitimi në gozat nama, janë mekanizmat e instrumentet e martjes e stabilitetit që dushmëris, të mjaftushmëris kapitalit, të këthimit të kapitalit, të sërët realisht janë dhe mbi kërkesat minimale që i ka banka qëndrore. Që të thotë se të zamë, pa marë parasur që plasim në për një problem ekonomike, socialit që ndodhet Kosova, të zamë norma e kredive jo përformuse, është maj vogla në rajon. Ka një ramje të vazhdushme të normave të interesit, të cilat realisht tash përshkon, bëstem nivelli rajonit, po ndoshta nëse vazhdojnë këto trende, mund tjetë edhe ndikur të mesatarja evropiane. Mos harrojm se mesatarja interesit në kredi është në 7%, apo edhe në 7% për klientë të caktuar, klientë që të kanë qëndrueshmëri, kanë transparencë dhe kanë një biografi të mirë kredituese. Dhe kjo është një lajmë i mirë, mund të quajmë, nëse një trend i tillë vazhdon, apo jo, të ulet norma interesit për kredite, kanë vjane, se për sigurimin të mandej është diçka tjetër. Norma interesit, të ke punë, ulja normës interesit është problem i përgjeshme, nuk është problem që duhet fokusohet, apo duhet të kërkohet përgjigja vetëm prej sistemin bankar. Nëse nuk funksionën institucionit e pushtetit, të zamë nëse ka kolateral, apo hipoteka dushimta, nëse duhet pritë zgjidhja e një kontesti me bitet tërë, atë normalisht që reziku për i banka, perceptimi reziku të është maj malë, dhe për këta syja të mbojnë një normat lartë të interesit. Për dhej, në një janë bankat, është banka qëndrore, është tregu, por është edhe vetë zbatimi lismëris dhe efikasitet e institucioneve të shtetërore, që mund të kënë ndikim në stabilitetin, por edhe në ulljen e kostos shërbimeve bankare. Po, paralelisht me ulljen e normës e interesit për kredit, kemi edhe një ullje të interesit për parate e dërguara në bank, ato parate kursyra në bank, që kanë shumë njerët që kanë parate shumë njerët, ata që kanë të kursyra parësisht për shumave që kanë, po është një ullje e interesit, po një ullje shumë ndjeshme, ma dje. Shë kjo është dikon silet, një apo edhe në 1% ka pas situata që kanë norma e interesit në depozita, por kjo është matematikë. Nëse norma interesit në depozita do t'ishte 4%, atë sigurisht që edhe norma interesit në kredit do shkon të 10-11%. Po thonë që kjo shkon paralelisht, apo jo? Shkon paralelisht, po nuk është të tonë që duhet ruhet një margjin, apo një ndryshim mes normat të interesit, por edhe kjo varet me mundësit e zhvillimit edhe me ofrimin e shërbimeve me kostot të ullët. Se për këtë përshohem që bankat shumë janë orientuar ka digitalizimi i sistemit. I shërbimeve. Do të të heqja apo sile në minimum e nevojës që qytetarit apo të ketë nevojët shkët drejt për drejt në sportel dhe kjo normalisht ka kosto më atullë edhe njerëzit duhet ma pak bankas për kryu shërbimin shumë atë madhë se sa me mirë manuali që mund të kryu. Ju përdojnë që është normal, apo jo ullja interesit, a ka një farë marveshje
mes bankave në Kosovë, mes tyre bankave që operojnë në vendin tonë për të mbajtur këto kredi në atë nivel që janë edhe kur të vijnë për të rënë pak a shumë në të njëjtë nivel në të gjitha bankat, se e kemi parasysh që aty janë apo jo. A duhet të ketë një marrëveshje të tillë edhe për uljen e interesave për kursimet? Nëse funksionon mekanizmat e shtetit dhe pushtetit, çdo marrëveshje e tillë është e ndeshkueshme. Dhe me një marrëveshje të tillë bankat do të rrezikojnë edhe humbjen e licencës, për shkak se atëherë humb konkurenca, humb kuptimi i tregut lirë edhe humb mundësia e përzgjedhjes së qytetarit në bankë që mund të ofrojë shërbime apo kosto më të lirë, që do të thotë krijohet një monopol. Është fakt që tregun e dominojnë tri banka e katërta është veç në rritje, dhe ato realisht po diktojnë edhe me produkte, me kosto, por efekti kryesor do të vinte nga konkurenca në treg. E këtë konkurencë duhet të mbikëqyrë banka qendrore, e cila me kohë duhet të ndërmarrë masa të ke fundit, jo në përcaktimin e normave të interesit, në përcaktimin e kostos së shërbimeve, por realisht në rrujtjen që në këtë garë mos ketë mbi dominim, mos ketë monopol, apo mos ketë tendenca që dikush të ndryllë dhe kanë në mënyrë me forma jo korrekte. Por që ju keni hetuar diçka të tilla, apo jo, si qytetar, po edhe si njëri i kujdesur në këtë aspekt që i vazhgoni i përcillni sistemet ato që ndodhin në vendin tonë. Po tek punët, nëse e shohim normat e interesit apo koston e shërbimeve. Realisht në të njëjtin ambient veprojnë gjitha bankat. Dhe kemi pas raste të ashtu, pikërisht bankat e vogla, kushtimisht tan, bankat e reja, ato që kanë hyrë në treg, ato kanë ofru diçka të cilën tash nuk e kanë ofru bankat me traditë në tregun kosovar, thjesht për shkak të një ekspansioni apo një përkushtimi me depërtu ma letë në treg. Dhe kjo duhet të jetë përzgjedhje e vetë bankës për format që do të ketë, për format të cilat nuk rizikojnë qëndrueshmëri dhe likuiditetin e bankës. Në qenë se mos të harrojmë se në qovë se rizikojnë likuiditeti, atër vjen pyetje siguria e depozitave, vjen pyetje fondi dhe vjen pyetje dikon 2 miliard e 700 milion euro të qytetarëve të Kosovës, që realisht janë pare shumë e madhe, që janë dikon gati 50% e GDP-së së vendit. Po kthejmë edhe një herë te sigurimi i depozitave, që është deri në një vlerë të caktuar apo jo, deri në 3000 euro. Deri në 3000 euro, po nga shoqata e bankave të Kosovës është thënë duket që brenda aktivitetit do të rritet në 4000, nuk e di nëse. Në vitin 2016. Në vitin, po, në këtë vit apo jo? 2016 jemi. 4000, falni. 4000 do të bëhet brenda aktivitetit që është për një janarit. A është për një janar. Okej, domethënë jemi në 4000 tash. A është mjaftueshëm? Po nuk është mjaftueshëm nëse kemë parasysh rajonin. Kosova ende qëndron larg nga kjo shumë. Në krasim të zame vendet rajonit ka limitin më të ullë të Kosova. Së 4.000 të zame, kure kemë krasin me 100.000 që është maksimumi që kërkon direktive evropiane. Më stërëm se krasin është pjesë e BE-s. Apo të zame me Shqiprinë që shirë dhe konte të 18.000 euro. Mirë po, është edhe një qështi tjetër, që fondi i sigurime, apo sistemi i sigurimit të depozitave të Kosovë, ka përvojnë më shkurt, datën për vitin 2011. Tërka që gjitha vendet tjera kanë dikur një përvojnë vëtë 15 veqore, apo edhe më shumë, të asohë si e përmenën Kroacinë, që dikur për vitin 94, që dhëtë që sa vjetë ka këtë sistem. Kanë numër më të madhë bankave, kanë shumë depozita ma shumë, mirë po kur vjerë shkala të mbulysh më rria, atër ajo silet në përçinde e këthujasit njëta. Kosova nuk qëndron ma ketë që të zamë se Shqipria apo se vendet tjera, me qenë se ka një mbulysh më rri të mirë dikun 5-6% të depozitave. Dhe të ke fundit, në tonë se janë të siguruar aktualisht dikun 500 milion euro, kjo do të thotë se janë në vitin 2015, janë 18.6% të depozitave janë të siguruar në Kosovë, apo 97.8% të depozituesve,
që është një shifër e bukur impozante, dhe është çështje tjetër që kërkesa nga direktiva evropiane vjen që fondet e sigurimit duhet të synojnë që deri në 9% të sigurojnë depozitat. Dhe, harrova të them ndoshta qysh në fillim, që gjithkund fondet e sigurimit depozitave veprojnë me qëllim të sigurimit të depozituesve të vegjël. Dhe krijimit të mekanizmave që në një situatë të caktuar ata të kompensohen të sa më në 7 ditë. Dhe fondi, nëse kemë parasysh zhvillimin e tij, të sa më ka fillu me 9 milion euro në vitin në 2011, sot është dikur në afër 27 milion eurove. Kështu që është në rritje me mundësi që në situatë rrezikut të shfryzoj garancione bankare, apo të shfryzoj edhe një linjë kredituese që ka nga Bezhi, e cila i ofrë mundësi të financimit në rast emergjente. Para se shkojmë te konferenca, po du ndalem edhe te 2-3 çështje tjera që po besoj janë të rëndësishme për institucionet bankare, edhe po du t'ju pyes në fakt edhe për institucionet mikrofinanciare që veprojnë në vendin tonë, nuk e dinë nëse janë brenda sistemit, janë brenda kontrollit, se është të shkruar, është thënë disa herë që ato kanë marrë një licencë për të funksionuar ndryshe dhe funksionojnë ndryshe. Ato lëshojnë edhe kredi edhe operojnë pothuajse ofrojnë shërbime sikur edhe shumica e bankave në vendin tonë. A janë brenda sistemit, a janë brenda kontrollit? Po, nëse ato, asnjë institucion financiar nuk vepron pa licencë në Kosovë. Licencat i jep banka qendrore, çka do thotë që ato janë brenda sistemit dhe janë të mbikëqyera dhe duhet të jetë të mbikëqyera nga banka qendrore e Kosovës. Ndonë se ato tash nuk i përkasin në sistemit të sigurisë, me qenë se në sistemin e sigurisë, përkazisht në të fondi, janë vetëm organizata depozit marse. Në fakt, janë vetëm non bankat që sëllat kanë licencë që të marrin depozita. Ndërkash, këto bankat që veprojnë në bank mikrofinanciare apo institucionet e ndryshme, ma te për kanë qëllimin e thithjes, donacioneve, marrjes kredisë dhe shqitjes së tyrit, kreditimit. Pse ato fillimisht e në ardhës që organizata ju qeveritare për të dhënë kredi shumë të vogla, pa interes faktikisht, nuk e dinë nëse e quajtë kredi, pa interes, po që është zgjerua veprimtaria tyre me kalimin e vitit. Po zgjerua vëllimi, mi për statusi nuk ka ndru. Ka pas disa tentativa që ndryshuan që ato me gjithat e të krijojnë në institucione, të largohen nga tregu i OJQ-ve, mirë për patë ka pas dilema rrëth rrëqashës kapitale, rrëth njërës shëndërimit, rrëth që realisht është një debat bukur i rranë, me qenë se këto janë organizata, jo pitim fitim bruse dhe të këfunit ato raportojnë donatore për mënyrën e shfrizimit të paras. Po këtë e më njërë të bankat që do duhet të ishin base në vendin tonë, bankat që nuk e di, nuk i kemi prezente banka me emër shumë të madhë që janë gjithande edhe në përvendet e rajonit, edhe në përvendet që në arrethojnë, dhe ju më herët folit edhe për konkurencë që do të ishte e mirë faktikisht për ambientin tonë. A do të kemi një bank me emër, një bank që do të bënd të konkurencë këtyre nën bankave që i kemi aktualisht në Kosovë që operojnë? Sa ma shumë të ka banka është feta me mëve. Mirë po, duhet pasër parasysht kapacitetin të tregut Kosovës. Realisht, Kosovëa me një GDP prej 5-6 miliard eurove nuk është në një vend shumë i madhë që i garanton një rritje të shpet apo një invazion në kuptimin e funksionimit të tregut bankar. Më starëm se tash funksionën non banka dhe realisht këtu janë bankat të zamë shumë bankat që janë të pranishme në tanë rajonin. Qëtë për krediti, Raifajzeni është Tebi, një bank me një kapital përzim franqes o turk që është bank në invazion, është bank e cëla përritës shumë shpet, mirë po kemë edhe dëpërtimin e bankave, ardhin e bankave tjera cëla dalë nga dalë, po e marrin hisën e vetë në këtë treg. Por me gjithë dhe janë 4 banka cëla dominojnë tregut, për fatë keqë, në këto 4 banka nuk janë asë një bank me kapital vendorë, të cëlat janë ngarë në kërkim jo të vetë vetës, po të rritje se pjesmarës në tregë,
Mirë po, rritja kësaj pjesëmarrje duhet të analizohet edhe përmes rritjes ekonomike. Na nuk mund të kemi një rritje të fuqisë financiare në treg, nëse norma e zhvillimit është 1 apo 2%. Dhe nëse ndodhë kjo rritje shumë ma e madhe, atë duhet të analizohet si prej ka përgjën kjo pare. Ashtë pare e cila duhet të hinë sistema, apo është pare e mërpa cilës ka dyshime. Dhe është edhe një potencial tjetër, që në fakt është janë remitancët cilat për e marë në gjallë këtë bend, por ma tepër në aspektin social, si sa në aspektin e financimit të zhvillimit, apo financimit sistemit të bankar. Këto qështje paka shumë do të diskutoni edhe sot në konferencë, në debatën që e keni me tëftuarit, apo janë nga institucionet, nga gjitha institucionet që mund tjenë të përfshira në këtë temë? Po janë gjitha institucionet financiare, bankare, institucionet e pushtetit, ministrisë, mirë po kemi edhe presim edhe biznesit aty, me qenë se sa dhe që është tema e cila ndëlidhe beto me sigurin e depozitave, që ndoshta nuk ka ndëlidhe drejt për drejt me bizneset. Por siguria depozitave është edhe siguria sistemit edhe është mundësia ma e madhe për financimin e zhvillimit ekonomik që zhvillimi ekonomin në nënkupton edhe zgjidhjen e problemeve sociale. Edhe para se të mbyllim, zotë Rexhepi, 2-3 rekomandime, si me thonë këshilla, rekomandime, sugjerime që i keni në bazë të raportit, normalisht në bazë të gjetërve që kanë dalë, edhe për qytetarët eventualisht që i kanë këto depozita, por edhe për institucionet, për bankat. Po, spari e fondi duhet të aspiroj që të përmbush direktiven evropiane, e cila, sa dhe që në shifra duke shumë e madhe, për spaku të ndërtuat rruga, po të trasuat rruga që dalë nga dalë të ecet në këtë drejtim. Banka qëndrore është mekanizmi kryesor, i cili duhet tjetë shumë rigoroze dhe të mos këtë tolerancë në rrëth zhvillimeve të mundshme, që mund të rezikoj stabilitetin në bankar. Nëse dhe mekanizmi mrenshëm i institucionin financiare, përkazisht i bankave komerciale, është shumë i rëndësishëm, përshkak se ato në preventiv, ato me kohë duhet të hetojnë rrezikun dhe të reagojnë paraprakisht. Ndërkësh sa i përket qytetarëve, është shumë e vërtet që normat e interesit janë në rënje, por realisht është nuk ka asnjë indikator i cili mund të flasë se ka rrezik për depozitat e tyre. Shumë faleminderit, zotë Rexhepi, që ishit në studion e programit të Mengjesit dhe diskutuam mbi këtë temë që është shumë e rëndësishme, sigurisht edhe për shikuesit, për qytetarët e Kosovës, që pak a shumë kanë lidhje, të gjithë pothuaj se kemi lidhje me bankat, kush më shumë e kush më pak. Nëse janë 1 milion njerëz apo kontë të hapura, do të thotë që janë thjesht se këtë popullata e moshës madhore ka një relacion me banka. Absolutisht, po falem dhe shumë dhe një. Shkofë mbarë dhe konferenca të ndruar shikuse për mbyllin këtu me këtë pjesë, ja ka lejta një fjallë në alkjetës për të emruar materialit që keni mundësit të ndishtë një tutje.